Kur po thoni arsimi, çështje tjera, a parashihni investim në infrastrukturë në kuptimin e shkollave të reja, apo intervenim në gjërat ekzistuese, ose kur po themi shkolla të reja, po flasim për shkolla fillore, apo të shkollat mesme? Aktualisht në komunën e Ferizajt janë 60 shkolla, duke përfshi 8 prej tyre të mesme, 52 të tjera që janë fillore, prej tyre janë 39 shkolla om, dërsa të tjera janë paralele të ndora. Nëse analizojmë veç masë se cila ka specifikat e veta, duke përfshi nga shkollat e ndryshme, si që janë gjimnazet, pastaj shkollat profesionale, e drejt e shkollat om, të mes me të olta, dërsa paralelet e ndore dhe monë një farmyrë janë pak më të veçuara, sepse aktualisht edhe numrin nxënësve dhe përkujdesi në këtë rast edhe institucioneve është largë këtyre paraleleve të ndora. Aktualisht unë në bost analizave që i kam, sepse duhet bazosh dikon këto. Duhet bazosh në numrin e nxënësve, në rritjen aty fshati, në kapacitetet të cilat mund të përbi një shkollë. Në mund gjitha këto matematika vinë në përfundim që nuk na duhet edhe numri madh i shkollave për të ndërtu, por investime pikresht në shkollat aktuale. Me gjitha të kam para po 4 shkolla për të ndërtuar, një shkollë në qytet dhe 3 në fshatra. Në fshatra kam para po në fshatin Zlatar, në fshatin Sazli dhe një në fshatin Pleshin. Pa janë ashkaluar dhe fshatrat e tjera, sepse ekziston mundësia për mes donacioneve të ndryshme që mund të investohet edhe shkollat tjera. Një prej shkollave që do shta ka nevoj për mere me tema, por indre tema është edhe shkolla e Varushit, ndërsa për këto trija që përmenda zotohem se në mandatin temë dëmonë dhëtë dëndërtojnë. Një shkollë tjetër në qytetë, është të domosdoshme, në momentin që ne largojmë shkollën Gjensreqi, është e nevojshme të largohet të domon fokusin nga dy shkolla tjera, në këtë rast shkolla Ganimete Tërbeshi dhe shkolla Sejt Bytyshi. Ndikon mes rrugës Kadrizejka dhe rrugës Emin Doroko, është e nevojshme të ndërtohet një shkollë, dhe në këtë rast dy shkolla tonë është domon do të kenë mundësi me pas hapsirë matë modhe për familjet. Po flasim për zonë të dendur, a ka vend të ndërtohet shkollë reja atje? Tash të vorët, fillimisht unë isha koncentru të a është nevoja, sepse duhet analizuat mirë nevoja që është për atë shkollë. Realisht nuk është e di shumë mirë gjenë në faktike si është me shkollë atje, mirë po në qofë se nevoja është të ndërtuat ajo, pse jo dhe të të është vënë, pra në endë e flasim për në timet shkollave. Kësha kalu ndështë atë e këpytjet për Zotëri Alilin, fillimisht kësha dashtë për jush, me qenë se keni bashkëqeverisë me Zotrin Aliu, a jeni kënaqur me këtë bashkëqeverisë, me këtë punë 4 vjeqore që keni bë, dhe gjithsesi kësaj duhet i pasaj pse, arsyja, pra, qoftë po, qoftë jo. Edhe dyta, me qenë se prapë keni bashkëqeverisë me Zotrin Aliu, pse do të duhet qytetarët ju zgjidhnin ju e jo Zotrin Aliun? Si që dhe në alianca nivel lokal, aktualisht është në bashkëqeverisje me kryetarin Agim Aliu, dhe më në jemi në 4 pozicionet e cilat e kemi, pozitën nën kryetarit, drejtorin e shërbime publike dhe emergjente se në kam dhejqon, pastaj drejtorin e kulturës, rinis dhe sporteve, si dhe drejtorin e administratës. Jemi të përfaqësuara 50-50, 2 femra dhe 2 meshkuj në këtë qeverisje, pa dyshim që bashkunimi ka qeni jashtë zakonshëm. Aktivitetet të cilat i kemi zhvillu në në kodrë të sektorëve të unë të cilët kemë posë për dëtyr me ju dhe që dëmonë këtë qeverise kanë qenë jashtëzakonisht të mdoja dhe mundësit kanë qenë të moja. Pa kur farë kompromisin, kuptimin me pjesën tjetër qeverisje, dëmonë nuk kemi dalu si qeverisje, pa morë parasysh pëse kemi posë mendime edhe pro dhe kontra për qështjet caktuara, debati ka qenë jashtëzakonisht i hopër, edhe mundësit tonë në këtë rasë si aliancë i kemi posë shumë të mdo. Personalisht, po mund të flasë për vetë vetën, nuk ka posë ndo një projekt të cilë nuk e kom paracitë edhe nuk ka posë mundësi më ma realizu në këtë rasë ose më ma përkro. Në mëhonë, ka qenë interesi i përbashkët, edhe unë e falendrej, ja zakoni shumë, për kundra që tani jemi në gorë edhe jemi kundër kandidatë, une jam këto përfacimin aliancës edhe përbesaj që si do që të zhvillohet gara, ne prap do t'jemi këto së bashku edhe do të vazhdojmë pa morë parasysh diferencat politike. Nëse ndërlidhim edhe të qështja tjetër e digastereve tjera, për shembull të kultura, rinia dhe sportit, pastaj të administrata ose pozicionin në kryetarit, gjithçka ka qenë fair dhe korrekt, të paktën asma të voglin problem nuk e kemi pasë në këtë drejtim. Unë në këtë rast jam shumë falendrues,
ndaj kryetorit Aliu, pa morë parasysh diferencat politike që i kemi tani. Unë e kam programin tem dhe po besoj që me programin tem që e kam të hartum edhe do të apraqes para qytetarve, do të jem alternativ shumë e mirë për qytetarët e komunës Ferizajt.